Capitulli sipas Gionit, Ungili sipas Gionit, capitulli 13. Jezusi u lan këmbët dishepujve. Por para festës së Pashkës, Jezusi, duke ditur se kishte ardhur ora e tij të kalojë nga kjo botë tek Ati, duke i dashur të vetët që ishin në botë, i deshi deri në fund. Dhe, kur mbaroi darka, basi djalli i kishte shtënë në zemër Judi Iskariotit, birit të Simonit që ta tradhtonte, Jezusi, duke ditur se Ati i kishte dhënë gjithçka në duar, dhe sa i kishte dalë nga Perëndia dhe te Perëndia po kthehej, u ngrit nga darka dhe vuri më njan rrobat, dhe mori një pëlhur të lirt dhe e ngjeshi veten e tij. Atëherë hodhi ujë në një legen dhe filloi të lante këmbët e dishepujve dhe t'u afshinte me pëlhurën e lirt me të cilën ishte ngjeshur. Erdi pra te Simon Pietri dhe ky i tha: Zot, ti të më lash këmbët? Jezusi u përgjigj dhe i tha: Ato që po bëj unë, ti tani nuk e di, por do ta kuptosh mbas kësaj. Pietri i tha: Kur nuk do të më lash këmbët? Jezusi u përgjigj: Po nuk të lava, ti nuk do të kesh pjesë me mua. Aleluja. Simon Pietri i tha: Zot, ju vetëm këmbët, por edhe duart edhe kokën. Jezusi i tha: Ai që është i larë, s'ka nevoj veç se të laj këmbët, dhe është krejt i pastër. Edhe ju jeni të pastër, por jo të gjithë. Sepse ai e dinte se kush do ta tradhtonte, prandaj tha: Nuk jeni të gjithë të pastër. Dhe, mbasi u alau këmbët, mori përsëri rrobat e tij, zuri vend rishtas në tryez dhe u tha atyre: A e dini se çu kam bër? Ju më quani mësues dhe Zot, dhe mirë thoni, sepse jam. Në qoftë se unë pra, Zoti dhe mësuesi, ju lava këmbët juve, edhe ju duhet t'ja lani këmbët njëri tjetrit. Sepse ju dhash shembullin që ashtu siç u kam bërë unë juve, të bëni edhe ju. Në të vërtet, po ju them, shërbëtori nuk është më i madh se Zoti i tij, as i dërguari më i madh se ai që e ka dërguar. Po t'i dini këto gjëra, të lumur jeni ju nëse do t'i bëni. Nuk po flas për ju të gjithë. Unë e di kë kam zgjedhur, por që të përmbushet shkrimi: Ai që ha bukën me mua, ngriti thembrën e tij kundër meje. Po ju them që tani, para se të ndodhë që, kur të ketë ndodhur, të besoni se unë jam. Në të vërtet, po ju them, kush pranon atë që dërgoj unë, më pranon mua, dhe kush më pranon mua, pranon atë që më ka dërguar. Jezusi zbulon tradhtinë e Judës. Mbasi i tha këto, Jezusi u turbullua në frymë dhe dëshmoi e tha: Në të vërtet, po ju them se një nga ju do të më tradhtoj. Atëherë dishepujt shikuan njëri tjetrin dhe ishin të hutuar se për kë po fliste. Por një nga dishepujt e tij, të cilin Jezusi e donte, ishte mbështetur te krahërori i Jezusit. Atëherë Simon Pietri i bori shenjë të pyeste: Kush ishte ai për të cilin foli? Por ai, duke u përkullur mbi krahërorin e Jezusit, i tha: Zot, kush është? Jezusi u përgjigj: Është ai të cilit unë do t'i jap kafshatën pasi ta kem ngjyer. Dhe ngjeu kafshatën dhe ja dha Judit Iskariotit, birit të Simonit. Dhe pas kafshatës, atëherë hyri satani në të. Atëherë Jezusi i tha: Çke për të bërë, bëje shpejt.
por asnjë nga ata që ishin në tryez nuk e kuptoi pse ai ia tha atij këtë gjë. Disa në fakt mendonin se duke qenë se Juda e mbante qesen, Jezusi i kishte thënë: "Bli çfarë na duhet për festën, ose që t'u jepte diçka të varfërve." Ai pra, si mori kafshatën, doli jashtë me njëherë dhe ishte natë. Shkaqet e nisjes së tij. Por kur doli ai, Jezusi tha: "Tani biri njeriu është përlëvduar dhe Perëndia është përlëvduar në të. Në qoftë se Perëndia është përlëvduar në të, Perëndia do ta përlëvdoj edhe në vetvete dhe do ta përlëvdoj më një herë. Djema, edhe pakës jam me ju. Ju do të më kërkoni, por ashtu si që kam thënë ju denjve, atje ku shkoj unë, ju nuk mund të vini. Kështu, tani po ju them edhe juve. Po ju jap një urdhërim të ri. Ta doni njëri tjetrin, si kurse unë ju kam dashur ju, ashtu edhe ju ta doni njëri tjetrin. Prej kësaj, do t'ju njohin të gjithë që jeni dishepujt e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin." Simon Pietri i tha: "Zot, ku po shkon?" Jezus i ju përgjigj: "Atje ku shkoj unë, ti nuk mund të më ndjekësh tani, por më vonë do të më ndjekësh." Pietri i tha: "Zot, pse nuk të ndiq kam dot tani? Unë do të lëj jetën time për ty." Jezus i ju përgjigj: "Ti do ta lësh jetën tënde për mua? Në të vërtet, po të them, gjeli do të këndoj derisa të më kesh mohuar 3 herë. Zemra juaj mos u trëndit, besoni në Perëndin dhe besoni në mua. Në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Për ndryshe do t'ju thoja, po shkoj t'ju përgatis një vënd." Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 14. Dhe kur të shkohet ju përgatis një vënd, do të kthehem përsëri dhe ti t'ju marr pranë meje, që aty ku jam unë, të jeni edhe ju. Ju e dini se ku po shkoj, dhe njihni edhe udhën." Thoma i tha: "Zot, ne nuk e dim se ku po shkon pra, si mund ta njohim udhën?" Jezusi i tha: "Unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Po të më kishit njohur, do të kishit njohur edhe Atin tim. Qysh tani e njihni dhe e keni parë?" Filipi i tha: "Zot, na trego Atin dhe na mjafton." Jezusi i tha: "Ka kaq kohë që unë jam me ju dhe ti nuk më ke njohur, o Filip? Kush më ka parë mua, ka parë Atin. Si vallë po thua na e trego Atin? A nuk beson se unë jam në Atin dhe se Ati është në mua? Fjalët që po ju them, nuk i them nga vetja, por Ati që qëndron në mua, ai i bën veprat. Më besoni se unë jam në Atin dhe se Ati është në mua. Në mos, më besoni për shkak të vetë veprave. Në të vërtet, po ju them, kush beson në mua, do të bëj edhe ai vepra që bëj unë. Madje, do të bëj edhe më të mëdha se këto, sepse unë po shkoj tek Ati im, dhe çfarë do të kërkoni në emrin tim, do ta bëj, që Ati të përlëvdohet në Birin. Në qoftë se do të kërkoni diçka në emrin tim, unë do ta bëj." Premtimi i ngushëlluesit. "Nëse më doni, mbani urdhërimet e mia, dhe unë do t'i lutem Atit dhe ai do t'ju jap një ngushëllues tjetër, që do të qëndroj gjithmonë me ju. Frymën e së vërtetës,
që bota nuk mund ta marr, sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh, por ju e njihni, sepse qëndron me ju dhe do të jetë në ju. Nuk do t'ju lë bonjak, do të kthehem tek ju. Edhe pak dhe bota nuk do të më shohë më, por ju do të më shihni, sepse unë jetoj edhe ju do t'jetoni. Atë di do të njihni se unë jam në atin tim dhe ju në mua dhe unë në ju. Kush ka urdhërimet e mia dhe i mban, është ai që më do. Dhe kush më do mua, ati im do ta doj, dhe unë do ta dua dhe do t'i shfaqem ati. Juda, jo Iskarioti, i tha, Zot, si vall do të na shfaqesh neve dhe jo botës? Jezus ju përgjigj dhe i tha, nëse ndo kush më do, do ta mbaj fjalën time. Edhe ati im do t'a doj dhe ne do të vim tek ai dhe do të bëjmë banesën tek ai. Kush nuk më do, nuk i zbaton fjalët e mia dhe fjala që po dëgjoni nuk është imja, por e atit që më ka dërguar. Ju kam thënë këto ndërsa qëndroj me ju. Por, ngushëlluesi, fryma e shenjtë që ati do t'a dërgoj në emrin tim, a i do t'ju mësoj çdo gjë dhe do t'ju kujtoj të gjitha këto që ju thash. Paqen po ju lë, paqen time po ju ajap. Unë ju ajap, por jo si që je bota. Zemra juaj mos u trondit dhe mos u frikësoft. Ju keni dëgjuar që unë ju thash. Unë po shkoj dhe do të kthehem tek ju. Po të më donit, do të gëzoheshit, sepse unë thash, po shkoj tek ati, sepse ati im është më i madh se unë. Dhe ju a kam thënë tani, para se të ndodh, që kur të ndodh të besoni. Nuk do të flas më gjatë me ju, sepse po vjen sundimtari kësaj bote, dhe ai nuk ka as gjë në mua. Por kjo ndodh që bota ta njohë se unë e dua atin dhe se bëj ashtu siç ati më ka urdhëruar. Ngrihuni, ikim prej këndej. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 15. Bashkësia intime midis Jezusit dhe të shpenguarve të tij. Unë jam hardhia e vërtet, dhe ati im është vreshtari. Çdo shermen në mua që nuk jep frut, a i e heq. Kurse, çdo shermen që jep frut, a i e krasit që të jap edhe më shumë frut. Ju tash më jeni të pastër, për shkak të fjalës që ju kumtova. Qëndroni në mua dhe unë në ju. Sikur se shërmendi nuk mund të jap frut nga vetja, po që se nuk qëndron në hardhi, kështu as ju nëse nuk qëndroni në mua. Unë jam hardhia, ju jeni shërmendët. Kush qëndron në mua dhe unë të, a i jep shumë frut, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Në qoftë se ndokush nuk qëndron në mua, hidhet jashtë si shërmendi dhe thahet. Pasta i mbledhin dhe i hedhin në zjarë dhe digjen. Në qoftë se qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Në këtë është përlëftuar ati im, që të jepni shumë fryt dhe të bëheni dishepujt e mi. Sikur se ati më ka dashur mua, ashtu edhe unë ju kam dashur juve. Qëndroni në dashurin time. Po të zbatoni urdhërimet e mia, do të qëndroni në dashurin time. Sikur se unë i kam zbatuar urdhërimet e atit tim dhe qëndroj në dashurin e ti. Këtë gjëra ju a kam thënë që gëzimi im të qëndroj në ju
dhe gëzimi juaj të jetë i plot. Ky është urdhërimi im, që ta doni njëri tjetrin ashtu si unë ju kam dashur juve. Askush s'ka dashuri më të madhe se kjo, që të japë dikush jetën e vetë për miqtë e tij. Ju jeni miqtë e mi, nëse bëni çfarëdo që unë ju kam urdhëruar. Unë nuk ju quaj më shërbëtor, sepse shërbëtori nuk e di se ç'bën i Zoti, por unë ju kam quajtur miq, sepse ju bëra të njihni të gjitha sa dëgjova nga Ati im. Nuk më keni zgjedhur ju mua, por unë ju kam zgjedhur juve, dhe ju caktova të shkoni dhe të jepni fryt, dhe fryti juaj të qëndroj, që çfarëdo që t'i kërkoni Atit në emrin tim, ai t'ua jap. Këtë ju urdhëroj, që ta doni njëri tjetrin. Nëse bota ju urren, ta dini se më ka urryer mua para jush. Po të ishit nga bota, bota do të donte të vetët, por sepse nuk jeni nga bota, por unë ju zgjodha nga bota, prandaj bota ju urren. Kujtoni fjalën që unë ju thash, shërbëtori nuk është më i madh se Zoti i tij. Nëse më kanë përndjekur mua, do t'ju përndjekin edhe juve. Nëse kanë zbatuar fjalën time, do të zbatojnë edhe tuajën. Po të gjitha këto gjëra, do t'ua bëjnë për shkak të emrit tim, sepse nuk e njohin atë që më ka dërguar. Po të mos kisha ardhur dhe të mos u kisha folur atyre, nuk do të kishin mëkat. Por tani ata nuk kanë justifikim për mëkatin e tyre. Kush më urren mua, urren edhe Atin tim. Po të mos kisha bërë në mes tyre veprat që askush tjetër nuk i ka bërë, nuk do të ishin mëkat. Por tani kanë parë dhe kanë urryer edhe mua, edhe Atin tim. Por kjo ndodhi që të përmbushet fjala e shkruar në ligjin e tyre. Më kanë urryer pa shkak. Por kur të vinë kushëlluesi që unë do t'ju dërgoj prej Atit, fryma e së vërtetës që del nga Ati, ai do të dëshmoj për mua. Edhe ju do të dëshmoni, sepse ishit me mua që nga fillimi. Aleluja. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 16. Orët e fundit me dishepujt. Jezusi përsërit premtimin e ngushëlluesit dhe të kthimit të vetë. Ju a kam thënë këto gjëra që të mos skandalizoheni. Do t'ju përjashtojnë nga sinagogat. Madje po vjen ora që kushdo që t'ju vrasë, do të mendoj se ai i bën një shërbim perëndis. Dhe do t'u a bëjnë këto gjëra, sepse nuk e kanë njohur Atin, as mua. Por unë ju a kam thënë këto gjëra që, kur të vjora, të kujtoheni se unë ju a kisha thënë. Por këto nuk ju a pata thënë nga fillimi, sepse isha me ju. Por tani, unë po shkoj tek ai që më dërgoj, dhe askush nga ju s'po më pyet ku po shkon. Madje, për shkak se ju thash këto gjëra, trishtimi e ka mbushur zemrën tuaj. Megjithatë, unë ju them të vërtetën. Është mirë për ju që unë të shkoj, sepse po nuk shkova, nuk do të vite ju ngushëlluesi, por po shkova, unë do t'ua dërgoj. Dhe kur të ketë ardhur, a i do t'a bindë botën për mëkat, për drejtësi dhe për gjyq. Për mëkatet, sepse nuk besojnë në mua. Për drejtësi, sepse unë po shkoj tek Ati dhe nuk do të më shihni më. Për gjyq, sepse sundimtari i kësaj bote është të gjykuar.
Kam edhe më shumë për t'ju thënë, por tani ju nuk mund t'i mbani. Por, kur të vi ai, fryma e së vërtetës, do t'ju pri të gjithë të vërtetën, sepse nuk do të flasë prej vetes, por do të flasë atë që do të dëgjoj dhe do t'ju kumtoj ato që do vinë. Ai do të më përlëvdoj, sepse do të marë prej times dhe do t'ju akumtoj. Gjithë sa ka ati janë të miat. Për këtë ju thash se ai do të marë prej times dhe do t'ju akumtoj. Edhe pak dhe nuk do të më shihni më. Edhe për sëri pak e do të më shihni, sepse unë po shkoj tek ati. Atëherë disa nga dishepujt e tij i thoshin njëri tjetrit: "Ç'është kjo që po na thot? Pak dhe nuk do të më shihni më, dhe përsëri pak e do të më shihni. Dhe sepse unë po shkoj tek ati." Thoshnin pra: "Ç'është kjo pak për të cilën flet? Ne nuk dim se ç'flet." Jezusi pra e kuptoi se donin ta pyesnin dhe u tha atyre: "Ju po pyesni njëri tjetrin pse thash edhe pak edhe nuk do të më shihni, edhe përsëri pak e do të më shihni. Në të vërtet po ju them se do të qani dhe do të vajtoni, por bota do të gëzohet. Ju do të hidhëroheni, por hidhërimi juaj do të kthehet në gëzim. Gruaja kur lind ka hidhërim, sepse i erdhi ora. Por, si ta lind fëmijën, nuk kujton ma ankthin, prej gëzimit që lindi një njeri në bot. Kështu, edhe ju tani keni hidhërim, por unë do t'ju shoh përsëri dhe zemra juaj do të gëzohet, dhe askush nuk do t'a heqë gëzimin tuaj nga ju." Dhe atë ditë, ju nuk do t'më pyesni më asgjë. Në të vërtet, po ju them, se çdo gjë që ti kërkoni atit në emrin tim, ai do t'ju ajap. Deri tani, ju nuk kërkuat asgjë në emrin tim. Kërkoni dhe do të merrni, që gëzimi juaj të jetë i plot. Haleluja. Ju a kam thënë këto gjëra në shëmbulltyra, por, po vjen ora, kur nuk do t'ju flas më me shëmbulltyra, por do t'ju flas haptas për atin. Në atë ditë, ju do të kërkoni në emrin tim, dhe nuk po them se unë do t'i lutem atit për ju. Vet ati ju do, sepse ju më deshët mua dhe keni besuar se unë dola nga Perëndia. Unë dola nga ati dhe erdha në botë. Për sëri po e lë botën dhe po shkoj tek ati. Dishepujt e ti i thanë: "Ja, ti tani po flet haptas dhe s'po përdor as një shëmbulltyr. Tani ne njohim se ti di gjithçka dhe s'ke nevoj që ndokush të pyes. Prandaj ne besojmë se ke dal nga Perëndia." Jezusi ju përgjigja tyre: "Tani besoni ju? Ja, po vjen ora, madje tashmë ka ardhur, që ju do të shpërndaheni, se cili në punë të vetë, dhe do të më lini vetëm, por unë nuk jam vetëm, sepse ati është në mua. Ju a kam thënë këto gjëra, që ta keni paqe në mua. Në botë do të keni shtrëngime, por merrni zemër, unë e kam mundur botën." Haleluja. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 17. Lutja e Jezusit për dishepujt e tij. Këto tha Jezusi, dhe i ngriti sytë e tij drejt qellit dhe tha: "Atë, ora ka ardhur, përlëvdo birin tënd, që edhe biri ytë të përlëvdoj."
si që dhe pushtet mbi çdo mish, që ai t'u jap jetë të përjetshme gjitha tyre që ti ja ke dhënë. Dhe kjo është jeta e përjetshme, të të njohim ty, të vetmin Perëndi të vërtet dhe Jezus Krishtin që ti ke dërguar. Unë të kam përlëvduar mbi tokë, unë e kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj, dhe tani më përlëvdo ti o atë, pranteje, me lavdin që unë e kisha pranteje për para se të bëhej bota. Unë ja kam dëftuar emrin ton njerëzve që ti mi ke dhënë nga bota. Ishin të tut dhe ti mi ke dhënë, sepse ata e kanë ruajtur fjallën tënde. Tani, ata kanë njohur se gjithçka që ti më ke dhënë vre vjen prej teje, sepse ua kam dhënë atyre fjallët që ti më ke dhënë. Dhe ata i kanë pranuar dhe kanë njohur se me të vërtet u ndola nga ti, dhe besuan se ti më dërgove. Unë lutem për ta, nuk lutem për botën, por për ata që më ke dhënë, sepse janë të tut, dhe të gjitha të miat janë të tuat, dhe të tuat të mia, dhe unë jam përlëvduar në to. Dhe nuk jam më në botë, por ata janë në botë, dhe unë po vite ti. O ati shenjtë, ruaj ata në emrin tëndë, ata që më ke dhënë, që të jenë një sikur se ne. Kur isha me ata në botë, unë i kam ruajtur në emrin tëndë. Unë i ruajta ata që ti më ke dhënë, dhe askush nga ata nuk ka humbur, përveç biri të humbjes që të përmbushej shkrimi. Dhe tani, unë po vite ti, dhe i flas këto gjëra në botë, që të kenë gëzimin tim plotësisht në veten e tyre. Unë u kam dhënë atyre fjallën tënde, dhe bota i urreu, sepse ata nuk janë nga bota, ashtu si edhe unë nuk jam nga bota. Unë nuk kërkoj që ti t'i heqësh nga bota, por që ti t'i ruash nga i liku. Ata nuk janë nga bota, sikur se unë nuk jam nga bota. Shenjë të rojë ata në të vërtetën tënde, fjala jote është e vërteta, Sikur se ti më dërgove mua në botë, po ashtu unë i dërgova ata në botë. Dhe për ta shenjtëroj vetveten, që edhe ata të jenë të shenjtëruar në të vërtetë. Tani unë nuk lutem vetëm për ta, por edhe për ata që të besojnë në mua me anë të fjalës së tyre, që të gjithë të jenë një, ashtu si ti o atë. Në mua dhe unë në ty, që edhe ata të jenë një në ne, që bota të besoj që ti më dërgove. Dhe unë u kam dhënë atyre lavdin që më ke dhënë, që ata të jenë një, ashtu si ne jemi një. Unë në ta dhe ti në mua, që të jenë të përsosur në një dhe që bota të njohë, që ti më dërgove dhe i deshe ata, ashtu si më deshe mua. O atë, unë dua që atje ku jam unë të jenë me mua edhe ata që më ke dhënë, që ta shohin lavdin time që ti më dhe, sepse ti më deshe para themelimit të botës. O ati drejt, bota nuk të ka njohur, por unë të kam njohur, dhe këta e kanë njohur se ti më dërgove. Unë i bëra të njohin emrin tënd dhe do ta bëj ta njohin, që dashuria me të cilën ti më deshe mua të jetë në ta dhe unë në të. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 18. Arrestimi i Jezusit në Gjetsemani.
Basi i tha këto gjëra, Jezusi doli me dishepujt e ti për tej për roj të Kedronit, ku ishte një kopësht në të cilin hyrja i me dishepujt e ti. Dhe Juda, i cili po e tradhtonte, e dinte vendin, sepse shpesh herë Jezusi bashkohej atje me dishepujt e ti. Atëherë Juda mori një kohort të ushtarësh dhe rojtar nga kryepriftërinë dhe nga farisejnët. Erdi atje me fener, me pishtar dhe me armë. Atëherë Jezusi, duke ditur gjithçka që do t'i ndodhte, doli dhe u tha atyre: "Kë kërkoni?" Ata ju përgjigjen: "Jezusin, Nazarenasin." Jezusi u tha atyre: "Un jam." Por edhe Juda që po e tradhtonte ishte me ta. Kur u tha atyre: "Un jam," ata u smbrapsën dhe ranë për dhe. Atëheri pyeti përsëri: "Kë kërkoni?" Por ata thanë: "Jezus Nazarenasin." Jezusi u përgjigj: "Ju kam thënë se un jam, prandaj nëse më kërkoni mua, i lini këta të shkojnë." Që të përmbushej fjala që kishte thënë, nuk humba asnjë nga ata që më ke dhënë. Atëherë Simon Pietri, që kishte një shpatë, e nxorri dhe i ra shërbëtorit të kryepriftit dhe i apreu veshin e djathtë, dhe shërbëtori quhej Malk. Por Jezusi i tha Pietrit: "Fute shpatën tënde në mill, a nuk do ta pi un kupën që më ka dhënë Ati?" Jezusi përpara Sinedrit, mohimi i Pietrit. Atëherë kohorta e ushtarve dhe kapiteni dhe rojtarët e judenjve e kapën Jezusin dhe e lidhën. Dhe e çuan më parë tek Ana, sepse ishte vjerri i Kajafës, i cili ishte kryeprift i atij viti. Por Kajafa ishte ai që i kishte këshilluar judenjtë se ishte mirë që një njeri të vdiste për popullin. Por Simon Pietri dhe një dishepull tjetër ndiqnin Jezusin. Dhe ky dishepull ishte i njohur i kryepriftit dhe hyri me Jezusin në oborrin e kryepriftit. Por Pietri qëndroi për jashtat e dera. Atëherë dishepulli tjetër, që ishte i njohur i kryepriftit, doli dhe foli me portieren dhe futi brenda Pietrin. Dhe shërbëtorja portiere i tha Pietrit: Mos je edhe ti nga dishepujt e këtij njeriu?" Pietri tha: "Nuk jam." Ndërkaq, shërbëtorët dhe rojtarët kishin bërë një zjarr me qymyr dhe qëndronin në këmbë e ngroheshin sepse bënte ftohtë. Edhe Pietri qëndronte në këmbë me ta dhe ngrohej. Por kryeprifti e pyeti Jezusin për dishepujt e tij dhe për doktrinën e tij. Jezusi ju përgjigj atij: "Unë i kam folur haptas botës. Unë gjithmonë kam mësuar në sinagoge, në tempull, ku gjithmonë mblidhen judenjt dhe s'fola asgjë në fshehtësi. Ç'më pyet mua? Pyet ata që kanë dëgjuar ç'u fola atyre. Ja, ata e din çfarë kam thënë unë." Si i tha këto, një nga rojtarët që i rinin afër i ra Jezusit me shuplak duke thënë: "Kështu i përgjigjesh kryepriftit?" Jezusi ju përgjigj: "Po të kem folur keq, dëshmo ku është e keqja. Por po të kem folur mirë, përse po më bie?" Atëherë Ana i dërgoi të lidhur te Kajafa, kryeprifti. Por Simon Pietri rrinte aty e ngrohej. I than pra: "Mos je edhe ti nga dishepujt e tij?" Ai e mohoi dhe tha: "Nuk jam."
një nga shërbëtorët e kryepriftit, një farefisi ati, të cilit Pietri ja kishte prerë veshin, tha: "A nuk të pash në kopësht me të?" Dhe Pietri e mohoi sërish, dhe me një herë këndoi gjeli: Jezusi përpara Pilatit. Pastaj nga Kajafa e quan Jezusin në pretorium, por ishte mëngjes herët, dhe ata nuk hynë në pretorium, që të mos ndoteshin, por të mund të hanin pashkën. Atëherë Pilati doli jashtë pranë tyre dhe tha: "Çpa di sillni kundër këtij njeriu?" Ata u përgjigjen dhe i thanë: "Po të mos ishte keqbërës ky, nuk do ta kishim dorëzuar." Atëherë Pilati u tha atyre: "Merreni ju dhe gjykojeni sipas ligjit tuaj." Por judejnët i thanë: "Neve nuk na lejohet të vrasim njeri." Kjo ndodhi që të përmbushej fjala që kishte thënë Jezusi, kur kishte treguar se me çvtekje duhej të vdiste. Atëherë Pilati hyri përsëri në pretorium dhe thirri Jezusin dhe i tha: "A je ti mbreti judejnëve?" Jezusi ju përgjigj ati: "E thua ti këtë nga vetja, apo ta kanë thënë të tjerët për mua?" Pilati ju përgjigj: "Jam unë vallë jude? Kombi ytë dhe priftërin të dorëzuan tek unë, çfar ke bërë?" Jezusi ju përgjigj: "Mbretëria ime nuk është prej kësaj bote. Po të ishte mbretëria ime prej kësaj bote, shërbëtorët e mi do të luftonin që të mos u dorëzohesh a judejnve. Por se tani mbretëria ime nuk është prej këtej." Atëherë Pilati i tha: "Ti pra qënë ke mbret?" Jezusi u përgjigj: "Ti thua se unë jam mbret. Për këtë unë kam lindur dhe për këtë kam ardhur në botë, që të dëshmoj për të vërtetën. Kushto që është prej së vërtetës, dëgjon zërin tim." Pilati i tha: "Ç'është e vërteta?" Dhe si tha këtë, doli përsëri pranë judejnëve dhe u tha atyre: "Unë nuk po gjej në të asnjë faj, por ndër ju është zakon që unë t'ju liroj një për Pashk. A doni pra që t'ju liroj mbretin e judejnëve?" Atëherë të gjithë bërtitën përsëri duke thënë: "Jo këtë, por Baraban." Por Baraba ishte një kusar. Deri këtu leximi i Biblës sot. Mirë mëngjesit të gjithëve dhe Zoti ju bekoft fort. Paqe.